Tash të shqirë për një vajtë kur vjen o nuk i gjenë familjen. Të citin ka tonë është e fa mund shme mësmi pas ato ndjenat për mëngesin për prindin. Vane huj është i huje, zbohat e yti, kot e ki, edhe 100 vjetë, ne bafsh për mendimin të maja është i huje. Gati 30 vjetë në Zvizër, për s'mu i me marë traditën e Zvizërone, se jam shqiptare. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Si po kalon? Mirë shumë. Me kajt po radhje? Ka Prizreni. Ja, Prizreni bukur. Po, shumë. A më ndërkon, a punon me që kamerësh? Nuk punoj, jam ambise. Ambise? Po, jetoj jashtë, ku morën për shemë. A, jetoj jashtë? Po. E cilë vendet unë jashtë? Në Zvicër. Vendin matë bukur. Cilë vendet në Zvicër? Kanton Friburgit. Po. A më ndërkon ta që kërjarë pushime, apo? Po. Si po ja kaloni pushime? Shumë mirë, shumë mirë. A vini shpesh ta vizitoni Kosovë? Mi vi, vi, shumë shpesh. Shumë shpesh. Të thonë drejten, kom vllazni motra, prind si kam, dëburit i kam atje, që shto. Prind që sa ju ka ndruar je? Po, prind nona që 10, baba që 2, që shto. Tash të fshirë për një vajtë kur vjen, o nuk i gjenë familjen. Keq, të thonë drejten keq, po, falendroj Allahin, kam vllazën motra. Kjo është mbi gjitha. Se për munges nuk ka fjallë? Për munges si ti në katon, jam e komunës Rauvesit, si ti në katon është e fa mund shme mësmi pas ato ndjenat për mëngesin për prindin, për ja që duhet më adaptu. Shka djen prej Allahit është mirë si ardhë. A ty të është jashtë shumë vite, si ka qenë për juve? Ta hëmë drejtin shtirë. Unë edhe sot dhe që jam një non, një vjerë, një gjyshe, kam shtirë për atje, për ja që duna mu pajtu se i kam thmit. Qëtë ka qenë vështërsit më të më dhoja që keni pasur? Vështërsit, po. Po që shka, mungesa familjes, të dhëmë drejten, ku jam le, ku jam rret, gjitha. Këto janë mëngesa, ma mërë menja muë. Të rritë është më mirë, të jashtë vendit është bandë ndryshe. Sa ki pasur sfida gjatë rritjes, këmive? Nuk mujë me thonë alë gjonë, e hëmë drylla për jalojtë shumë mirë. O, e ki pasur pa pa fështirëse, të jetoshën jashtë jetë... Normal, normal, ajo zhiskutohet veni huj është i huje, zbohat e yti, kote ki, edhe 100 vjetë, ne bafsh për mendimin të ema është i huje. Po ja që janë rritat, janë linda atje, janë rritat atje, mirë, shumë. Nuk kam... E, po tash edhe vjera, po? Po, sa e bona. E, po shumë e bashkë të të mija marë. A e dojnë nusën e djallit? Po, vëlla, shumë. Për momentin s'kam shka me thanë, unë jam nusë e dikujna vetë. S'kam shka me thanë. E dojnë? Mirë, shumë, po. A e ke prejtë mirë kur ka qenë familjen tonë dhe përparë? Po, vëlla, me ato mundësit e mija, po, tash ti më varet soj, për keta soj, nuk e di. Si nonë, si vjerë mu më ka dokë, si më ka shtu një botë. Kërë është nusja mirë dhe unë s'kam qarë, po kone mirë. Më mërë me një. A je pro apo kundër tjetesas me vjeri? Jo, jetoni jashtë. Jo, po unë jetoj me vjerë, unë e kam vjerën. Vjeri më ka dek, vjerën e kam. Qa du me konë kundra, unë vjerë po bona vetë. Sa mirë që jetoni, më si ti që kujdesesh? Më drejten, qa me thonë? Nuk i dojnë shumë vjera. S'kam shka ta. Kemi shumë, ashtu në intervista që... Kemi, ponim, kemi rastet gjitha, mos s'kam shka ta më, nënë për veti po foli, e kam të shpia, kështu të se nonë jam vetë e qoj menen, ti dje ku më pasë dhe nonën vetë. Kështu të se zi shka ta më, për tjetër, kënë gjithë kështë e ka mendimin e vetë. Shka ta ndrej që jetër? Po jetër ma shumë që ma ndrej që ishlim të rria thmive. Mbit gjitha ish. Kër i kishë thmien, sidomos po foli për natë jashtit, që i kemi atje, kur t'i shohim që janë rrugë të Allahit, po më do këtë në gjithë ta është që kja, po të knaqë. Qëka i këtë ndonjë, u këshila fëmive për në shku drejtë, rrugës drejtë, që shanë të vetë kja? Mas me ikë traditës, që kja është në gjithë ta. Pa traditën e goti 30 vjetë në Zvizër, po s'mu i me marë traditën e Zvizëronit, se jam shqiptare. Ashtu të mendoj edhe për të mi. Aja po, apo kundër të rritat që shumica, pa i prashtu disa që i kanë haruar të rritat kësë pare? Valaj po. Ta thëmë drejten po, po gjithë ku shikon mendimin e vetë, edhe ta thëmë drejten edhe më pengon edhe kur ti një pëse mërë, po na nuk mujna me ndru dhe sënë, po gjithë ku shmendimin e vetë, atë që me tanë. Qa të si pasit dhe shështë të mos largosh nga traditat, për fëmijë të, për tardhën? Për gjitha po fulli, për gjitha, për tardhën, së kur që e është të funksionu gjithë dhe sënë, e fol një gjuhën shqipe, shemë, martesa me tradicionale, martesa me shqiptar, gjitha. Fëmijët e kje të gjithë me shqiptarët partuar, apo? Gjitha, s'kom më ndërila shumë mirë. Mirë jem familje modhe, po mirë shumë.
s'kam kundërshtim për familje. Më nësa është për gjitha të nana, për të gjitha të kratë që jetojnë jashtë në diasporë. Si të cilit i prifte mara e fati që shë ka mendimin e vetë, a fakt si jashtë traditës jam kundra, po gjithë ku shë ka mendimin e vetë. Përshëndetje shumë, të rëgjë kalosh përshime në samat mirën. Shumë falimderit, respekt.